Të premten triumfoi në sezonin e dytë të Big Brother VIP Kosova, duke u shpallur fitues. Një rrugtim jo i lehtë me ulje ngritje e kurorzoi të parin, Lumbar Salihun. Djali i diasporës gëzimin e këtij suksesi nuk vënoi shumë që ta festojë me vendasit e tij në viti, të cilët i ofruan një pritje shumë të ngrohtë. Në qendër të qytetit, të shumë ishin ata që kishin dalë për të atakuar, teksa më të vezhlit të treguan më insistuesit për fotografi me lumin dhe kaderin. Vendasve, loja tij u ka pëlqyer shumë për gjatë 3 muaj gjysma në Big Brother VIP Kosova. Fillimet e kom përcjell, më ka pëlqyer shumë përvoja tina dhe e ka meritu. Unë jam, kam knaqësi për ta. A ju ka bu krenar juve si qytet? Gjithë vitien e ka ba. Çka ju ka pëlqyer më shumë ditë loja dhe po më intereson apo e beginisni kaderin si nuset vitis? More më përshtat janë përshtat çifti më i mirë më në botë, më inshallah veç kanë sukses, për loj s'kam shka me diskutu është nesh. Në mesin e turmës ndaluam edhe Drinin, vëllain e Lumit, i cili pa e synuar vetë është bërë fytyrë publike. Lumi e fitoi Big Brother. E ke pas një vetbesim shumë të fort qysh në fillim që kam e fitu, nashta kur shumë pak vetë kam besu. Do me thonë është diçka që ti e ke prita? Absolutisht. Si vlari jam e kumë di qërë potenciali ka, me qëfar arsye ka hi, me qëfar energji ka hi, edhe ende e ka kalzu rezultatin që e kena prit ketë. Qysh të ka do loja e Lumit fillim fund, prej fillimit deri në fund, qëka të ka pëlqyer edhe një sen që s'ka pëlqyer? Mësej që Lumbardhe ka hi, që më thonë, si pak pa eksperiencë, amo Lumbardhe është tip që shumë shpejt i mësën senet, i merë senet, edhe gjatë kohës u përmisu ditë për ditë, edhe u adaptu në shpi. Dhe qaqë, në fonde ka kalzu vetën që e ka, që më thonë, e ka mësu lojën që shdojt. Kur e konë supris, të ishe qo gjuzel, e mësovë dhe na e fjallë tjetër turke për kaderin ajo, qysh po është raporti me kaderin tash kur jeni jashtë? Ashkim, e vetë, jok. Jo, raporti është shumë i mirë, që me thonë, për shtatë mi, po vrejtë edhe që e duen shumë me Lumbardhen, pëqojnë mirë, i na konë në karoa dhe me hangër bukë, si familje këtë. Drin, i e konë Big Brother surprize edhe i e konë një 7-8 minuta, po që ata 7-8 minuta ata kanë kriju një fanbase, dhe më thonë ka fanpage me emrin tënë, edhe plët kanë thonë, o, ku ka dosh me hi vlaj Lumit, jo Lumi, e pas ka vlajnë edhe matë mirë, jo janë nisë me gjithë femën aty, jo kjo përbëj ka për alë, bënjë për ata jo për këta, ka gjatë që e shumë Drinin në Big Brother vitin tjetër? Jo, nuk besoj. Në 7 brejnë, do këna si tep që është bleka diqka, edhe jam bon, faktikisht ashtë amo për Big Brother, se kam energjin, edhe plus e kam dikon që besoj që nuk i pëlqe, nuk i pëlqy me orën Big Brother, treshën. A, do me thonë, pja u shujnë a shpesat ke qika official është Drini është një lidhje. I'm out. Faleminderit shumë. Faleminderit të gjithëve. Në shtëpinë e viti vizitat ishin të pandalshme bashkë me të, edhe dhuratat për Lumin e Kaderin. Gjithashtu urime fitoria e Big Brother VIP Kosova dhe urime martesa me Kaderin. Ma lumë, në më shkru në klapa. Në klapa e ka shkru, edhe pse ende nuk lini martuar, po shpresoj sa më shpejt. Dua shumë, Amina Shaboni, respekt. Duket se Kaderi po adaptohej shpejt si nuse e re në shtëpinë e familjes Salihu. Për të gjitha emocionet e para pas daljes, çiftin e morëm në një intervistë. Me të drejtën, unë nuk e kam menduar që ka shumë mbështetje kam këtu nga vendi im, ama jam një punina për me shumë krenar. Dhe ishte me shfrytëzu rastin me falëndru gjithë vitin, njerëzit që jetojnë vitin, anamorovën, këtë shqiptarët, këtë Kosovën edhe shqiptarët ku janë këtë botën. Lum, dolje për Big Brother nuk e pas ku asë më pushu të amën, shumë njerëz këtë vinë të shpia, shumë njerëz takojnë, shumë njerëz dojnë me bu një foto me ty. Kam rive mu adaptu në këtë ko shkurt prej daljes për bigot, prej fitores të premten? Unë hala nuk kom pas ku me realizu që ka ndodhë, më thonë, që ka ndodhë 3 muje gjysë që jam kom mrena, nuk e kom paramenu që ka që mirë për më prej se njerëzit jashtë, sepse është një farë sene interesant që kur ti mrena në Big Brother në shpe, që ato akuzat që i merë, që ato sene që ati thojnë banorët, ti menon që ashto je,
kur të nënçmojnë ose kur të ofendojnë ose diçka, ti mendon që për një meç ashtu je çato fytyrjet e qita dhe jashtë. Edhe kur dola jashtë, kur e pa çfarë dashnia në të mjop njerëzit jashtë për një meç, kesh shumë i befasuar dhe punina për një meç krenor që ku shumë të familjen time, vlerat e familjes time mi rujt, vlerat e një shqiptarit mi rujt, kështu që jam shumë i kënaqur me rrugtimin tim në Big Brother. Ka dere, më ka kalzu që paka shumë ke najtë në TikTok, e ke pas video para gjumit edhe je merë paka shumë me qa ka ndodhë. A pa diçka që të habiti në qka more dhe shkur dole jashtë? Pa të skena plët që nështë aty si ke pas në skandalin Prime, nuk e qëllu aty, qka të habiti, a pa diçka që të habiti ljumë? Ka pas sene që më kam në habit, ama unë e i kum prit që qysh, sikur mrena, sikur jashtë, kam e pas njerës që kam u konë kunder, kam e shkru gjëra që nuk janë të vërteta. Kështu që i kum përbalu mirë, kam i përbalu ton jetën, gjdo kundërshtim, gjdo vështirësi, kam e kalu me letësi. Kështu që jam shumë optimist për rrugtimin jashtë ashtë edhe lirien që kam e shiju me kaderin. Thash po du më nalë pak të kaderi. Kader, unë e di që jeni konë 68 ditë bashkë të pandomë, 24 orë, edhe e di që jeni farë gjeliozë, qëtë? Edhe po me ndërësën kjo pjesa jashtë me ljumën, qysh për doke? Co po është ma ndryshe prej shpisë, edhe ape kikështu në kontrola? Jo, nën kontrolë s'kom nevoj me majtë ljumëbardin, se i ka do vjetë edhe i besoj shumë. Ajo gjelozia është diçka që është në lidhjen tonë aden, edhe normalisht që kur ka gjelozi ka edhe dashni. I besoj të komplet ljumit, kështu që s'kom pse, nëjësën kështu. Adho, nësi aja pas mundësien, do më donë, sepse jina të qu mirë edhe i vishë jina të qiu një kotë mirë. Jena viti në shpinë e familjes Salihu, që është hera e disa që përbjen këto, po më interesojnë emocionit tua herës parë kur janë këto, e di që t'ka prit familja e Lumë, edhe t'ka prit një dhurat, po më interesojnë qysh, a ke pak i siklet shumë hera parë edhe a i e shku tua mbjen tu që dhere ma shumë? Hera parë kur jërë dhe a i thash Lumit po mbjen pak mare, po graduale është të najtë të bisedu me familjarë të Lumit, do me thonë e parë që si njerës të mi e ta ofert aden, se mi pas mamat i familje mu kanë të këta në shpe, edhe me njerë janë njësa të folë, të po muhabet, sa që po ta nëj problem nëj sen. Sa bëgu në ke ka për halakë? Jo, halakës për më levira. Kjo pjesa jashtë, do për thonë, me familjen e Lumit super po shkën, nuk e di tonë kjo objekt, tonë këto dhoma, Lumë, daj të dhomë, na e... Që kjo në cep, që të në qësh është e kaderit edhe jam, ja, kështu që planët veç janë bon, edhe ta këshimi, po bëja e gare, paka mo, na e kina një farë planit që une pa tjetër kam qef me jetu këtu në Kosovë, në Prishtinë, edhe këtu, do më thonë, veni është i madhë, kina me pas shumë mundësi, do më thonë, mi po edhe gjyshin edhe gjyshin, kur vimi në bitin, kina me pas venin tonë, edhe shpresoj që edhe kaderit është dakart, edhe, sepse për një me, që qëmë që i në lidhë në me zveti mrena në shperë, dy mujë gjithë të sekundë të nejtë bashkë, që s'pu mujë me dhe jashtë, kur i në jashtë një natë kjo ka fjetë në Prizrenë, edhe une këtu në diqyshë marke molli shumë, sepse me pas mundësin mu po, edhe mu s'mu komë bashkë ku marke diqyshë rranë. Kështë që kina mitë edhe tonë këntu të polin telefona për FaceTime, ana për WhatsApp-a. Qaj të ripi që janë i dhërmije, kur për ndërë? Prej dhërmije, keni mja njësë në doko që prej javës tjetër, ta këshu me planet, ta shti deshta pak me edhe me pushu një 3-4 dit me familjarë, sepse ta shti masi që dola, së mujtë edhe me pushu shumë, se o deshke pak më përshtatë në gjumë, orari o pak më ndryshë këto, edhe ta shti kam jetë për një me pushu një 3-4 dit, më konë këto ofër në familjes, edhe pas ta i kam qef me kadirin, me bo një dhëtë temë të mirë, me shku në dërmi edhe në nëllë një të qytet ka një natë me po qytetin e Shqipërije, sepse mu më kam e gjithmonë në dyqysh si hatri që jam edhe paka shumë patriot, Shqipëria është si nona jun, nëjën e shqiptar, edhe s'kum pas qasje kur me Shqipërin edhe më kam e shumë marak e kështu që të plan du me shëndru në realitet. Shumë jetë, po këthena edhe njëherë të loja, Ljumë, jekon një pilotarve ma të filmum që në fakt ka bo dhe ma të fort, edhe nuk kom po që ju ka bërë shumicës qefi prej ish banorve që kefi tu. Po më intereson me kënë po të kontakt, kush t'ja urej, kush ju tha diqka,
kush të tha fjallë të mirë, pikujna të tërdë mirë, pikujna... Ma spore dishta me falemderu banurt që janë kom pjesë e vllavit, pjesë e Big Brother, sepse që si karaktere me njoftu nuk vja rosti në jetën e përdiqme, edhe kam respekt për si cilin, për asë njoni nuk kam fjallë këqia, shumë i respektoj si njerës, si lojtarë, edhe shpresoj që edhe në tashti ditën e përdiqme kam e pos kontakt me ta. Fillimisht ka pos do banor që më kanë shkru, më kanë thirë, më kanë uru fiturën edhe punina edhe me ata shumë krenor që kanë, sepse nuk është edhe let me hupa, kupton, unë e kuptoj që i kena pos si cili 3 muje gjynës aty, si cili ka pos qef me fitu, e ka jop maksimum, kena sakrifiku shumë, i kena lonë familit tona jashtë, ka pos momente pështira, edhe si cili aty e ka meritu me fitu, kështu që jam një për një me shumë falimderus për falimderimet e tyre. Albe ka pos një shumë që këtë gjatë mire të teke, Albe ku një shumë që këtë gjatë mire ka derit edhe jo t'ja zdia, mujtët me kontaktu me to, prej Amerikës, a pat në i fjallë të mira joa? Po, muë më ka kontaktu Albi një ditë mas fiturës, më ka shkru që janë shumë krenor me muë edhe pivja shumë je që unë fitu edhe që e kom meritu. Tani edhe unë e veta normal që shpresoj që është mirë edhe e veta për Zazën, ishin shumë mirë u gëzova sepse Zaza ka mejtë si figur diqysh pjese vlavit madhë. Sëpse kena posë shumë beseda për vojzën e sajna kur ishe e mërzitur Albi, kena qenë shumë për njën i tjetin, ka qenë shumë reciproke që ështëja emocionale. Po du mënoj pak edhe të kaderi të këpjesa, kader, je nona TikTok-u dhe më thonë vone dita për ty në vazhdimësi shumë, ki përkraje shumë të madhe në TikTok, ki shumë ndjekë që gjdoj lëvizit të komentojnë, në teki përbesoj kur e dojnë i ke po që gjdoj mimik, gjdoj shikimi jo t'ju u bo viral. Tash mes femnave kështo, në Big Brother, kur ke momenti shumë i mirë që ljumit lëpë këtu në skenë, shkove në skenë, të përqafoj, qoj nalë ljumi, aty, unë e poshë në për TikTok që disa prej ish banoreve, ishin kona t'i poshë pari, a Mustafa në i fjallë, në një në pëtyna, jo? Jo, hiq kërkosh, s'kum një pjasë një banores në i fjallë të keqë apo diçka. Dhe me thonë, kontakt në vetë që kom poshë mas shumë t'i është me Adrinë dhe Ilirianën, edhe më kanë uru për fiturën e ljumit, edhe Albi më ka shkrujt qatë natë që ka fitu ljumit, do me thonë. Me thonë, është diçka në regullë, kona jonë. Shumë mirë, ka ona ju po, për anën tjetër nuk e dinë. Nuk e dinë na për anën tjetër, po apet sa apet respekt për gjithë banorët. Intervista kryo që tash, po unë me qatë sa kumni e keni një rrugë prej vitis në... Në Prizren. Po, sot... Sëllasëm pak që shë puna të këpuna, se më dohet një njëri kogja e rëndësishëm ka ardhë, ka po kogja rrugë... është e vërtet. E në ka shkur sot. Është po bjem që ka orë me taku normalisht pak edhe ljumin, mas shumë t'i ka orë për mudije, ta mo pa qef me taku edhe ljumin, përse jo, sa edhe ljumi ka pos qef edhe shumë shpesh që ka përmeni për kamira, sajna kon Big Brother, sajna du t'me vetë ljumin, a ka emosione anaj sanë, sa në skam. Këtë për vetës, po di qësh po njës që pet njëftëm babin me ljumin sot? Është një ndjenjë shumë e mirë, por moja nuk diskutohet, me zis po pras me njëftu valaje. Ljoma, apo tutës pak qërën e rune ka? Po, jam pak i mudjove, po vaj gare se në telefonata me ta e kom brej që mënët më konë si shok për mua, e kom brej që janë shumë i ri edhe kam shumë respekti për ta e falemderoj që farë vajzja ka eduku edhe për zemrën e mirë që ja ka jopë, ty që ja ka folë zoti, kuptuot, amu edhe baba ka shumë dikim, edhe baba dhe nona kam shumë dikim në edukatën ose në zhvillimin e një karakterit njërit, kështu që po gëzona që shumë që ka me njoftu babën e Kadirit. Ndarës dhe bashkë gjërat të bukura po vinë nga të dy. Pa i dot miliona dhe pak edhe sypris për publikon, nëse i tregojnë na krejt tani smet për parishije, kështë që besoj që kanë me po vazhdimisht diçka të re ka ona jonë. Po, ato në e thamë që shtu në sypris, po se pa, po kam qef sigurisht me bëndi shka përbashkët edhe du të me këshyre dhe jetën tonë personale kështu si cilë du të me pasur këtimin e vetë në aspektin e profesionit, por di shka përbashkët du të me bëndi sepse njerëzit besoj nga kam po shumë bashkë në Big Brother edhe kanë qef më nga po prap në jetën e përdyshme bashkë. Për që ato du të më konë një farloj ekilibri, një farloj barazimi në mes të dy anëve. Me mbarësie suksese kjo periud post Big Brother për shiftin.